Wenxi, a është e vërtetë që mund të marrësh produkte për 0 euro? Po, është e vërtetë. Atëherë, vetëm për përdoruesit e rinj, të cilët e shkarkojnë aplikacionin Temu për herë të parë, mund të shkoni tek search bar, të kërkoni kodin DXK5395 dhe do t'ju shfaqen të gjitha produktet që mund t'i fitoni për 0 euro. Po ja tregoj edhe një herë me ekranin brapa meje. Atëherë, shkarkoni aplikacionin Temu në App Store ose në Play Store, shkarkojeni poshtë dhe sapo ta shkarkoni, për të gjithë ju që jeni përdorues të ri, pra që shkarkoni Temu për herë të parë, për ndryshe nuk funksionon, do të vendosni kodin tim DXK 5395 dhe sapo të klikoni search bar, pra do t'ju shfaqen të gjitha këto produkte që mund t'i përfitoni për vetëm me 0 euro. E përsëris edhe një herë, jo çdo person, pra përdoruesit për herë të parë që e shkarkoni aplikacionin e Temus dhe përdorni kodin tim, mund t'i merrni të gjitha këto produkte me 0 euro. Në të djathtë keni edhe rregullat që mund t'i lexoni. Mos harroni, shkoni, shkarkoni aplikacionin për të gjithë përdoruesit e ri, edhe fusni kodin. Të gjitha produktet mund të merrni me 0 euro.